Një avokat është prangosur nga policia pasi akuzohet se ka mashtruar familjarët e një viktime duke mos i dorëzuar dëmshpërblimin e përfituar nga një proces gjyqësor. Sipas policisë, 56 vjeçari Myrteza Myftari është arrestuar pas kallëzimit të depozituar në polici nga familjarët e viktimës FR. Uniformat blu sqarojnë se avokati ka marrë një shumë të konsiderueshme prej 2.700.000 lekë të reja si dëmshpërblim për dëmi shëndetësor, me pasoi vdekjen për shtetasin FR. Shumë të cilën nuk e ka dorëzuar familjes së ndjerit. Pas kallëzimit janë ngryrë hetime dhe sipas policisë pretendimi i familjarëve të viktimës së aksidentit ka rezultuar i vërtetë, çka ka çuar në prangosin e avokatit. Ndaj tij janë ngritur dy akuza, ajo e mashtrimit dhe shpërdorimit të detyrës, ndërsa aktualisht ai është duke u mbajtur në ambientin e izolimit të drejtorisë së policisë Tiranë. Materialet janë referuar dhe prokurorisë për dy veprat penale, shpërdorim detyre dhe mashtrim.